Trazimiri bën të akuza për deputet të mazhorancës. Kryeministri i drejton të dikujt një mesazh. E pas këtaj, erdhi kjo pyetje për Trazimirin. Zoti Trazimiri me shumë kurajo në fakt doli edhe me një zell të tepruar në fakt po tregonte për këta njerëzit e inkriminuar edhe këtë për personin që kanë kërkim. A mund na thoni zotri me qënë se nuk na e thoka ministri, nuk e ditë kemi në tjertë, kush është këtë personin kërkim, se duan të adim, të paktën mos shoqëromi dhe nesë, ndoshta mund tjetë në grupin tuaj, në tonin të adim, kush është? Natyrisht, deputetet në sallë janë dëshmitar të asaj çfarë nuk kapet nga kamera e publiku. Keni gjithë mirë kuptimin tim e nderuar zonjë, ju ka ardhur me SMS kjo kërkesë. Sigurisht nuk do të merrem me ju. I kemi bërë publike emër për emër, kemi bllokuar seancë parlamenti këtu na. Për shkak se kalon rradha, pikërisht për të futur ca persona që nuk e meritojnë të jenë këtu. Por më tepër do të flasim më vonë. Sigurisht që këtu do të jemi. Këto pamje ishin sinjali se diçka kishte ndodhur në korridoret e parlamentit. Deputeti socialist Arben Doka ishte përfshirë në një konfrontim fizik me demokratin Genc Trazimiri.